Dëmtimet e palateve dhe banesave të shkaktuar nga tërmedin 26 nëndorit në vitin 2019 në Tiran, shumë shpejt do si edhe arestimet të zyrtarve dhe ish zyrtarve të ish komunës Kashar dhe komunave të tjera në kërë qytet. Një muaj e time të përgurisë të tiranës kanë mjaftuar për të orientuar përgjësin bi zyrtarët që kanë abuzuar me ndërtime paleje dhe meleje, kërësisht në zonën e freskut, astirit, kasharit dhe ndroqit. Gjatë hetimeve pas trimitit të, të nëntorit, prokuroria ka konstatuar shkelje të rënda të ndryshimit të planimetrisë së objekteve, ku ndryshe ishin përcaktuar në letra dhe ndryshe është vepruar në terren gjatë ndërtimit të tyre. Shumë objekte që kanë pësuar dëmtime kanë një ose dy katë shtesë pa leje, me kapacitetin që ishte planifikuar në lejen e ndërtimit. Një fenomen i tillë, thon burime pranë prokurisë së Tiranës, ka ndodhur më së shumti në zonën e ish-komunës Dajt, ish-komunës së dhe ish-komunës së Zyrtarë të këtyre institucioneve, topograf dhe inxinjerë ndërtimi janë në lupën e prokurorve të tiranës dhe që në javën arshme pritën të disa për këtyre personajëve shtetror që kanë apuzuar me ligjin e urbanistikës dhe ndërtues të arestojnë nga prokurorje tiranës. Ndërko, në vjën të këti jetimi, gjatë kësaj kohën në e tiranës kanë bëritur dhjetra e kalzime penale, ku banor të ndryshëm denoncojnë në prokurorit dhe polizi, pronarët e bizneseve të kateve të para, të cilët i kanë këthyrë apartamentit e palateve të kateve të para në lokale. Në shumë kalzime, banorët e palatit janë bashkuar dhe kanë kryrë një kalzim të vetëm dhe këtyre biznesmenve, tuk e akuzuar ata se kanë gryrë muret e brëndshme të kateve të para dhe kanë zëvundsuar me vetrata gjami, disa për i mure dhe kryesore mbajtës. Të gjithë këto kalzime po administrohen dhe po kryrën verifikimet e një pas njëshme në teren dhe me ekspert të fushës, kujetim në Tiran është një nga dosjet e shumta që ka hapur prokuroria shqiptare pas dëmëve të shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit 2019, i cili në qarkun e Durrësit dhe Krujës shënoi 51 viktima e shumë dëme materiale në Durrës, Tiranë, Krujë, Lezhë dhe Thuman. Vetëm në Durrës prokuroria e këtij qyteti urdhëroi arrestimin e 18 personave, ku në pranga ran vetëm 9 persona, ndërsa në Krujë hetimet janë ende në vijim e sipër dhe pritet që shumë shpejt dhe aty të ketë arrestime.